Dhimbja e shpinës është bërë një nga shqetësimet më të zakonshme në botën e sotme. Mund të shkaktohet nga lodhja, periudhat e gjata të kaluara në tavolinën tuaj të punës ose një problem mjekësor themelor. Për trajtimin e dhimbjes së shpinës, është më mirë të identifikoni arsyen. Ginger është një nga barishtet me disa përfitime të mundshme shëndetësore. Nëse jeni dikush që po luftoni me dhimbjen e shpinës, atëherë duhet ta konsumoni. Shafrani indis. Studime të shumta kanë treguar se shafrani indis ka një aftësi të fuqishme për të ulur nivelet inflamatore në trup. Hudhra ka veti antiinflamatore që mund të jenë të dobishme për ata me dhimbje shpine. Kanell, ky përbërës i shijes në kuzhinën tuaj funksionon si një qetësues natyral kundër dhimbjeve. Mjetet natyrore si kanella përdoren për të shëruar sëmundje të ndryshme. Dhe krip guri. Kripa e gurit bën mrekulli për dhimbjet e muskujve dhe lodhjes. Nëse keni ngërç muskulor, her pas here mund të pini ujë të ngrohtë dhe gjysmë lugë krip guri. Redukton proceset inflamatore trupore, gjë që redukton dhimbjen e artritit.